Komuna e Gostivarit njofton qytetarët se nesër është afati i fundit për dorëzim të kërkesave për përcaktimin e statusit juridik të objektit të ndërtuar pa leje, për të gjithë ata aplikues të cilëve u është refuzuar kërkesa për legalizimin e parashtruar në vitin 2011. Po ashtu nesër është afati i fundit edhe për dorëzim të elaboratit geodezik për objektet e ndërtuara pa leje për të cilat kërkesa është parashtruar në vitin 2015-2016. Me qëllim që të dalë në ndihmë qytetarëve, Komuna e Gostivarit ka angazhuar ekip kujdestar, i cili nesër do të bëjë pranimin e kërkesave, edhe atë prej orës 9 deri në orën 20 në qendrën për shërbime komunale, që gjendet në katin përdhes të objektit të Komunës së Gostivarit. Aplikuesit duhet të dorëzojnë letër njoftim, flet pronësin, flet pagesë prej 250 denar, mund ta bëjnë edhe në komunë me kartele elektronike. Komuna e Gostivarit fton qytetarët të shfrytëzojnë afatin e fundit për të rregulluar statusin juridik të objektit të tyre, të ndërtuar pa leje dhe të shndrojnë atë në pasuri ligjore ekonomike.